Pra Fatjoni ka dyshime për ty që ti je në një lidhje tjetër. Jo thjesht lidhje që un tekstualisht se them dot, por mënyrën se si ma tha ai, më lat kuptoi që un kam marrëdhënie seksuale, domethënë kam një marrëdhënie seksuale me një person tjetër. Fatjon, kjo është historia? Me që nuk po tregohesha burr neshë, ta thoja. Vajte në tualet dhe more kështu tani, kështu u zbraze dhe po, zbraze në gjithë negative dhe thash. Fatjon, këse përgjigje për të? Zjo. S'ke qatë thuash, po prap, po. Shkoj e gjithë pjesa e dytë e programit, ku ti nuk ishe që farë të thoja. Në pjesë dytë, jo tani që vajti mori pregatitit dhe... Nuk ka rëndësi se kur e thot, Fatjon. E rëndësishme është ajo mori budimin të tregojt diçka nga akuzat që ti i ke bërë. A është e vërtet, këto janë akuzat që ti i ke bërë? Është me fakte dhe me vepra. Me fakte, ku janë faktet? Nëse ka fakte, je mirë pritur t'i nxjerrësh që t'i shohim të gjithë. Nuk kam asgjë për të thënë më. A ka fakte për këtë histori? Unë s'kam asnjë fakte. Po pse thua njëri ka fakte, njëri s'ka fakte? Po bën Lora fjalësh, Fatjon? Fatjon, ajo u tregua burrnesh shradhatë që tregosh burrë. Nuk kam çfarë falë për atë që bën burr, nuk e them. Ose duhet ta, sepse ajo e tha bisedën e telefonit. Dhe ajo e tha bisedën e telefonit, po dëshirë shumë mirë që u përgatit për atë që e tha. Është kjo bisedë që keni bërë në telefon, Fatjon, i vetë u përgatita për çfarë? Kush më përgatit? Nuk kam çfarë them asgjë. Si u përgatita? Jo përgatit, mori guximin, janë dy gjëra ndryshme. Nuk mendon se ndoshta është pak rënd për mua për më thon? Edhe po pritë që ta thoje ti? Nuk kam qarë fjalli, Fatjan. Të fjalli, Fatjan. Po si kur jeton Paris, të jakon se është nga veriu, ka që shiko, ti do ditë diska që kemi folë shumë më shumë. Po të fjalli, Fatjan. Ajo Fatjan, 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 Kjo ka qenë një pjesë që kemi folur. Kjo ka qenë një pjesë që kemi folur. Kjo ka qenë një pjesë që kemi folur. Jo shumë të tepër, po janë për të kemi folur. Për të kemi folur, po them. Ti e në djeni që Melisa ka një marrëdhënie jashtë të programit? Fola që kisha për të thënë. Fatjon, po të pyes konkretisht, jo fola që kisha për të thënë. Fola që kisha për të thënë, nuk kam qëfar të e më rëzim të e Po, ka. Po, ja fash pra, po. Jo, ka. Po, ka. Ti ke fakte për këtë? Jo, nuk kam asë fakte. Janë tipike mua bete kanë që të dyretorës. Janë vetëm fjallë apo të bazohesh diku? Bazohem të Melisa dhe të Fatjonin që kemi folur dhe... Qa kemi folur në ti, mërë zotri, si thu, kena folur dhe ti? Qa kemi fol, pra? Shif tu. Melisa, Fatjoni është i vendosur që nuk flet asgjë më shumë se kaq. A janë të vërtetë ato akuza që Fatjoni bën ndaj teje? Urdhëron, fal. A janë të vërtetë ato akuza? Jo, janë. Nuk është e vërtetë që ti ke një marrëdhënie jashtë. Kjo nuk të flasje dhe hedh fjalë sërish mbi fjalët e mia. Momentin që ti thu, jo, dhe i kundërpërgjigje. Të bëj vetëm një pyetje lutem Melisës, të ka marrë në telefon për të kërkuar llogari letë. Jo, jo, e ka marrë. Të dy çështë e vërtetë. Po që është e vërteta, më? Që është e vërteta, më, Fatjon? Fatjon, se është një histori shumë e faqa. Të lutje, mos më ndërë, mos më jepi më presë, asë një fjallë në tepër, për këtë të një formë. Po pra, ti e ke akuzuar në telefon për të gjë, dhe pak më parë ti që ajo e ka pranuar, ajo me ndonë ti, ajo ku në atuar ti në fakt. Shiko, pak më parë, nuk ta një fakt jam di, qa bëri, qa diskutoj me ta, ta pëj qa kemi formë, ta pëj qa kemi formë, ta Qa të kam thënë që s'bëj si e dashuruar me ty? Qa kam thënë? Ku të kam bërë si e dashuruar? Kam thënë përveç faktë që kam thënë kam qa? Jo, qëfar ke thënë për të miratimin? Qa kam thënë për miratimin, mërë zotri? O, Fatjon, nuk besoj se... Qa të shpik me nga fjallë kjo e kësë rëzisht? Të lojra për gjithmonë. Unë lojra? Po lojrat pra. Arjan, pas kam miratu ty. Ti e brënda të gjithë kësa historie që prej fillimet. Qëfar po ndodhë këtu? Nuk gjej një shpjegim logik të gjithë sa gjëje. Naturisht, Fatjonin që fse ka akuza mund të thot, që fse i ka dyshime të thot që i ka dyshime s'ka gjithë keqe, që fse njeri u ka dhe dyshime. Ashtu si që mund kesh dyshime për një mardhënje të Melisës, si ashtë i programi, mund kesh dyshime për ndjenjë apo simpati që mund të ketë Melisa ndaj teje. As jashtë as brenda program. Është normale. Jo, mund të jetë edhe këtu brenda, mund të jetë brenda. Ose brenda marrëdhënie ose jashtë programit ose brenda programit. Nuk ka ndonjë gjë të keqe të kesh dyshime. Okay. Por që ti lësh kështu të pa thëna dhe të mjegullta, nuk është as pak dinjitoze për ty, Fatjon. Dalin gjëra tani që po thot Melisa, që kanë qenë akuza shumë të forta dhe ne s'dim dhe si t'i japim një shpjegim këtyre gjërave, sepse
vetëm shpjegime të një logjike nuk kanë. Unë qa kisha portfolio. Do kemi absolutisht kohë tjetër për diskutuar lidhur me këtë çështje, sepse deri në këtë moment jemi shumë konfuz lidhur me këtë histori, kështu që do të na duhet patjetër ti kthehemi. Rrim çaj hallin muti prap. Inshallah. Po këtë punë ke ti Fatjan, se kur është portfol nuk flet, pastaj e hedh fjalë sande këtej. Okay. Mirë, kjo nuk është gjë e mirë faktikisht, të hedhësh vetëm kunja dhe ndërkohë nuk na sqaron asnjërin prej nesh. Nëse do kesh edhe ti ose të mendosh edhe ti që duhen tënd të gjitha këto akuza dhe duhen diskutuar bashkërisht me të gjithë këtu, absolutisht që do ishte zgjedhja më e mirë e mundshme.